në mënyrë absolute. Seanca sot ka qenë pambaruar mirë kërkimin e, vinte vendimi i gjykatës për të rrëzimin e saj. Por gjykatat nuk garantojnë rritje drejtat e njeriut, por të përdoren si armë kundër opozitës. Çfarë ndodh? Kjo është diktaturë. Përdorimi politik i prokurorisë ka kapur nivele groteske. Tani unë po e bëj një pyetje të gjithëve. Më jepni një vend kryetari opozitës mbahet në arrest shtëpie. Ditën e sotme Sali Berisha ishte përpara gjykatës së lartë mes protestuesve dhe ku më pas kjo gjykatë njoftoi se ka rrëzuar vendimin e gjykatës së apelit, e cila nga anë e saj kishte rrëzuar gjykatën e shkallës së parë që kishte njohur Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike. Pra me pap fjalë, një dritë ndezur në terrin ku ka hyrë Berisha. E pas vendimit, ish-kryeministri demokrat tha për mediat se gjykata e lartë nuk mund të merrte vendimin nëse do të gjykonte në lartësinë përveç njohjes përfundimtare të gjykatës së faktit. Gjykata e lartë nuk u ngrit në lartësinë e misionit të saj. Pra, kaq skandaloze ishte gjendja aty në vendim, kaq skandaloze ishte sa që nuk mund të përtype i nasë një mënyrë dhe u detyruat ta kthej me një trup tjetër. Ndërkohë sot ishte edhe djali i kryeministrit Shkëlqyer Zen Berisha para gjykatës së posaçme për dosjen Gërdeci, e cila po gjykohet. Por ajo që është më rëndësishme për faktin personal dhe politik të Sali Berishës mbetet spak dhe gjykata e posaçme, ose më sakt, ata që vendosin arrestin ose prangat. Siç ishte e parashikuar, sot do të jepe vendimin nga kjo gjykatë, ku dihet tashmë se SPAK ka kërkuar arrest shtëpie me rojet policore te dera e shtëpisë për ish-kryeministrin Sali Berisha. Nga ana tjetër, avokatët kanë kërkuar përjashtimin e gjykatëses Irena Gjoka, por ajo e ka shtyrë këtë të njëjtën në orën 3 të drekës vendimin. Nuk dihet se si do të vendosë kjo gjykatë, por nisur nga praktikat e deritanishme, gjykata nuk ka rrëzuar kërkesat e SPAK. Nuk duke ndonjë dritë në tunel për Berishën, prandaj ai qiri që u ndes përpara gjykatës së lartë për emrin e Partisë Demokratike do të fiket pas vendimit të gjykatës së posaçme, që duke se do ta izolojë në shtëpi dhe pa komunikime në rrjetet sociale, madje edhe me policë tek dera e shtëpisë. Pra pa e zgjatur, mund të thuhet se Sali Berisha ndodhet në ditët më të vështira të jetës së tij të 33 viteve të fundit dhe nuk duket fund i lumtur, siç mund të donte një burr 80 vjeçar. Editoriali Koha Jon.